7 persona humbën jetën dhe 31 të tjerë u plagosën si pasojë sulmeve intensive të ushtrisë ruse mbi qytetin Vilnjansk në rajonin Zaporizhje të Ukrainës. Shërbimi shtetëror i emergjencave të Ukrainës njoftoi se në mesin e viktimave janë 2 fëmijë, ndërsa në mesin e të plagosurve përfshihen 8 të mitur, por raportohet se kërkimet nuk kanë përfunduar ende. Putin pritet të takohet me presidentin kinez Xi Jinping në samitin organizatës së bashkëpunimit të Shanghajit, i cili do të mbahet në Astana në Kazakistan, me praninë e liderëve të 24 shteteve anëtare, ndërsa Papa Francesku ka përsëritur thirrjet për paqe dhe dialog, teksa kujtoi luftrat aktive në botë. Në këtë ditë të fundit të qershorit, i lutemi Jezusit që të prek zemrat e atyre që duan luftë, në mënyrë që ata t'i kthehen dialogut dhe paqes. Le të mos harrojmë Ukrainën e mundur, Palestinën, Izraelin, Mjanmarin dhe shumë të tjerë, vende që vuajnë shumë për shkak të luftës, tha ai gjatë meshes në sheshin Shën Pjetër këtë të diel. Ndërkohë që Rusia vazhdon sulmet ndaj civilëve Ukrainas, reperi Kanye West, një admirues i deklaruar i presidentit Putin, pritet të mbajë një koncert në Moskë më 8 korrik të këtij viti. Lajmi është konfirmuar nga producentja e njohur ruse, Jana Rutkovskaja.